Të nderuar miqë mirëmbrëma, si çdo të hënë mbrëmje, jemi përsëri së bashku në minutat e emisionit ton sportiv Adria Sport këtu në Radio Televizionin Adrianet. Aktiviteti sportiv i klubit të Shumë Sport të Shteuta do tjetë në qëndër të emisionit të sot. Dhe pikërisht për këtë tëftuar në studio, kam shefin e këti klubi, Zotin Krishtik Leka. Mirëmbrëma, Krishtik, dhe të falenderoj që përnuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit dhe ju falenderoj dhe unë për interesimin që keni për sportin edhe për të pasqyruar punën sportin përgjithësi dhe qytetit Durrës. Faleminderit ju Krishtik. Atëherë për interesin edhe të atyre teleshikuesve që na ndjekin, një autobiografi të shkurtër, cili është Krishtik Leka? Unë kam lindur në Durrës në vitin 1977. Nga mosha 10 vjeç e diçka fillova të merrem me peshkëritjen. Kam dalë kampion disa herë me moshat, me të rinj dhe me të rritur mbi 10 herë kampion. Kam qenë dhe pjesëtar i ekipit kombëtar deri në 2007 që e kam lënë sportin. Pastaj që nga viti 2006 kam qenë trajner, mësues trajner te Mishtria Sportive këtu në Durrës për peshkëritje. Dhe deri në fund të prillit këtij viti që më besua dhe detyra këtu ku jam tani që do mundohem ta bëj mirë, të them se do të arrij. Krishtik, në karrierën tuaj të gjatë si peshkëritës keni fituar shumë tituj, apo jo? Po, pa dyshim, domethënë që në moshë të vogël, në moshën 16 vjeçare kam dalë kampion për të rritur. Ka qenë viti 93. Edhe me moshat para të rinj, kam qenë pjesë ekipit kombëtar në 97 në Bile. Kam dalë kampion Ballkani, ka qenë një aktivitet dita olimpike e Ballkanit që është bërë është zhvilluar në Sofit, Bullgarisë. Deri në 2007, që e lash në mars 2007, s'ka qenë, domethënë. Kam qenë pjesë ekipit kombëtar. Krishtik, pse me sportin e peshkëritjes? Çfarë ju tërhoqi tek ky sport? Po më shumë ka qenë me rastësi, me thënë drejtën. Unë po mos kisha vazhduar në peshkëritje dhe isha në futboll. Nuk e di se si do kishte shkuar, po. Ka qenë dhe mosha që donim të ishim më të fortë se moshatarët, ndoshta kjo edhe ka qenë më shumë rastësi. Po kështu ishte e thënë të shkonte që unë të merresha me peshkëritje. Kujtoni një gjë interesante gjatë gjithë karrierës suaj si sportist? Një gjë që ja vlen për të përmendur, le të themi. Unë mund të kujtoj, besoj se të gjithë sportistët profesionist kam një peng për shembull që si të gjithë sportistët profesionist që kemi nga sporti na ka marrë shumë nga fëmijëria, nga lojrat, nga shoqëria. Në thënë drejtën sepse sporti, rezultati sportiv pa sakrificë nuk mund të bëhet. Kjo është ajo që po më ka kënaqësi nga ana tjetër sepse kur del mirë e kur i shikon arritjet, kjo kompensohet padyshim. Po nuk mund. Si e pritet të ftesën në Krishtik për të qenë ju drejtuesi i klubit Shumë Sport të Shteuta? Si ju erdhi kjo ftesë? Me thënë të drejtën, ma besuan këtë detyrë dhe unë ndjeva që i këmë vështirësi, me thënë drejtën, sepse nuk e dija si çdo punë e re në fillim me kështu. Ka dhe të vështirësi dhe pikpyetjet e parë. Pa dyshim, ka ke pikpyetje kështu, po mundohem, ka filluar dhe do mundohem që të bëjt pa mundur që të përmirësoj diçka punën time. E shikoni si avantazh drejtimin e këtij klubi që duhet ta themi është një klub me mjaft tradita në sportin shqiptar. E shikoni si avantazh faktin që vini nga komuniteti i sportit? Padyshim. Vi nga sporti dhe ambientin sportiv të Durrës e një, kam rreth 26 vjet që merrem me sport. Njerëzit i një, e di edhe ambientin, jam i brendshëm, isha i brendshëm, sepse jam pjesë e Teutës që nga viti 2004 dhe trajner i peshkëritjes. Po, si çdo punë, ka vështirësitë e veta, po. Them se. Do t'ja dilni, pse? Po,
Koha do të të rëgoj pësaj se. Keni një karierë të gjatë si sportist dhe si trajner në sportin e peshkëngjitjes, si që cilësua dhe ju pak më parë. Një pyetje e drejtë për drejtë, Kreshnik. Cili kostum ju ri më mirë, ai i sportistit apo ai i zyrtarit? Nuk do mendohesh dy herë, do normalisht i sportistit, sepse unë nuk jam larguar nga palestra asnjë moment. Vetëm këto muajt e fundit që ka ndryshoj... Ke pasur angazhime të tjera, po, themi. Po. Edhe nuk e ndjej veten mirë, sepse jam larguar që nga palestra këto muajt e fundit, edhe pa dyshim që kostumi i sportistit, se është pothuajse se gjithë jeta që jam marrë me sport. Dhe ju rri më mirë, le të themi. Pa dyshim, u diskutova. Kreshnik, keni rreth 6 muaj në krye të klubit Shumë Sportesh Teuta. Le ta themi, ç'i bilanc do t'i bënit ju punën suaj në këto 6 muaj? Me thënë të drejtën që në momentin e parë që mora detyrën, e kisha ca plane në kokën time, duke gradualisht edhe duke njohur më mirë ambientin e njerëzit. Isha i brendshëm, kisha njohjet e mia, sportist, trajner. Por gjithsesi le të themi ndryshon puna kur je në atë post. Po mundohem, kam bërë disa ndryshime, po mundohem të shikam edhe disa gjëra të vogla për të vënë në vij. Po them se punët po ecin mirë, deri në momentin. Para do ta vlerësonit si bilanc pozitiv. Po tashti është janë të tjerë dhe koha që vlerëson, por nuk e vlerësoj unë, po unë them se mirë është, deri tani e ndjej veten mirë. Thatë keni bërë disa lëvizje, në që kuptim keni bërë lëvizje, Kreshnik? Jam munduar që të afroj specialist, trenerët, kam bërë disa lëvizje trenerët. Kam hapur, kam kryu disa ekipe zinxhir që nuk ishë. Ndoshta nuk funksiononin? Pa, nuk funksiononin si duhet. Për shembull t'i marrim konkretisht? Po, konkretisht, ku keni bërë lëvizje? Ekipin, kemi krijuar një ekip të moshave të basketbollit për femra. Edhe momentalisht po punohet. Kam thyer një trajner për femra, ai Andis Prifti. Edhe po punon seriozisht, ka dalë në përshkollë dhe ka zgjedhë element, po punon, po punohet. E keni formuar këtë ekip? Po, është formuar ekipi i femrëve në basketbol. Dhe them se për moshat U16 do marrin pjesë në kampionat. Dhe kjo është një risi, pasi basketbolli dursak i femrave, realisht do ta themi, i ka munguar këtij qyteti me shumë traditë në sportin e basketbollit. Dhe për këtë vlen kjo nisme vlen për të përshëndetur realisht krijimi i basketbollit femrave. Dhe është vërtet një lajm për basketbollin dursak. Po, Kreshnik? Për meshkujt kemi bërë një ndryshim, do më dhënë, Bekim Abrashda, trajneri që ishte i trinjve sezonin e kaluar, kaloi me ekipin e parë. Dhe të trinjt kam afruar Besim Dervishe, trajner i mirë, dhe këj, i ri, ka shumë punon dhe është shumë i zelë shumë punë. Dhe objektivi për ekipin e parë jemi është për këtë sezon që të kemi mundësi që kualifikohemi për grupin A, për katërinë e parë. Se momentalisht jemi në grup B. Po premisat janë të mira, të dhënat janë të mira. Them se do i arrim, ky është objektivi, të dalim në grup A. Jeni pjesë e këtij komuniteti sportiv dursak dhe aktualisht jeni në një tjetër pozicion në atë të drejtuesit të klubit Shumë Sportesh Teuta. Në këndvështrimin tënd, në ç'i nivel do ta përcaktonit sportin ndrusak? Aktualisht i flasim. Tani, këto sportet që janë aktualisht punohet, po momentalisht më mirë kemi peshqinjtjen dhe mundin. Janë elitë, dhe të themi, të sportit. Më rezultative për momentin është peshqinjtja dhe mundin. Peshqinjtja në qershor morëm Kupën e Republikës, tani 20 shtator marrëm kampionatin për të rritur. Mundi e po ashtu jemi kampion. Bili jam e larkë për sot marrëm dhe kampionatin për të rritur. Moshë edhe 20. Volejbolli meshkujve
E kemi mirë, është gjë mirë. Të dielën u bë kampionati kombëtar i të rinjve në mundje Krishtit? Po. Dhe Teuta u shpall kampion, ëh? Në dielën, po, 26. Data 26. Me sa sportist u përfaqësua Teuta? Sepse është vërtet një sukses për mundjen dursake, le ta themi. Ekipi plot është 8 sportistë, nga këta 5 dolën kampion dhe doli edhe një kampion te Teuta B. Se ka profesorët me dy ekipe, nga që ka shumë kamazivitet mundës, po, ka shumë mundës dhe për të arsye profesorëmi me dy ekipe kampion, në gjitha nga kampionat. Dhe një nga ekipi B doli kampion, dhe më thonë doli nga palestre e të ud, doli në 6 kampion për të rinjë, për moshët e U20. Dhe federata mundës kështë bërë një organizim nga gjatë mirë, dhe më thonë isha vetë prezent. Kampionati cili u zhvillua në Tiranë? Në Tiranë, të Aslan Rusi. Dhe këtu sigurisht vlen të përshëndetet dhe puna mjaft e mirë e dy trajnerëve pasionant, kryetrajnerit Fuad Brahi dhe trajnerit Altin Kurti. Është për të rinjë dhe është trajneri i parë të rinjëve Islam Islamaj. Islam Islamaj. Është trajneri i parë të rinjëve. Punojnë janë shumë të zëdhshëm. Patyshim që është edhe puna e inspektorit të sporteve të rënda që është Fat Zeneli. Pa tjetër, dhe këtu gjejmë rastin të përshëndesim të gjithë këta sportistë dhe trajnerë që na sjellin këto trofe në qytetin tonë. Patyshim. Krishnik, një çështje, le ta themi, mjaft e nxehtë, do thoja, është edhe pjesa infrastrukturore ku zhvillohet sporti. Pasi nuk mund të presim të kemi cilësi sportive, të paktën atje ku ne pretendojmë të jemi, me një infrastruktur e cila do ta themi nuk është në nivelet që duhet. Çmendim keni në cilin nivel është infrastruktura sportive në qytetin e Durrësit? Po e mira s'ka fund, po tash brenda mundësive po mundohemi që të përmirësojmë diçka. Ku i kemi problemet, le ta themi më të mprehta me të cilat ne përballemi çdo ditë? Më saktë, ata sportist përballen çdo ditë. Cilat janë problematikat më të mbretë? Se i tekon terreneve sportive. Për terren sportiv, përse për këtë terreneve, unë kemi kryuar dhe shti moshën, ekipet e moshave, dhe volejbol, meshkuj dhe femra. Dhe nuk kemi gjithë vështirësi me orarin e stërvitjes, sepse me një salë nuk bë, dhe me ndimën e bashkistë një, po interesohemi që të përdorim, të kemi përdorim ndo një palese të shkollat mesme, që të kemi mundësi që edhe ekipet e zinxhirë të stërvisim atje. Po se të konë në sporteve të tjera, fjalla vjen mundja, peshngritja, si kanë kushtet Krishtin? Po si ju jeni interesuar? Momentalisht, tre palestra e peshngritjet është nga më të mirët në Shqipëri, që është në palet sportit Ramazan Jala. Kurse palestra e boksit dhe mundis kanë vend për mirësim, por për momentin... Janë në nivellet pranushme? Po, në nivellet pranushme. Krishnik, Noti ka qenë gjithmonë një sport me cilën dursakët janë krenuar. Herët, dursakët kanë qenë kampion të parë, le themi, të Shqipërisë, ma dhe kampionati kombëtar është bërë në qytetin e Durrësit. Besoj se keni dijeni që prej shumë vitesh pishina e qytetit të Durrësit është degraduar në një farë pike që është vërtet për të ardhur keq. A ka një projekt konkret, Krishnik, që ta rikthejmë të pishinë përsëri në një qendër sportive ku të kemi përsëri aktivitete sportive siç kishim dikur dhe t'i rikthehemi më saktë traditës së Notit? Po në DNA-n time bashkia kanë për ta rregulluar pishinën, për ta sistemuar pishinën. Por tani afër nuk di si të them. Po e di që e kam për të rregulluar pishinën. Tërë, në ngjilet vetëm të shpresojmë që së shpejti të shohim atë impian sportiv të funksionoj. Krishnik,
po se i takon ambienteve të pallatit të sportit, që mund të thoni, cila është gjendja e përgjithshme e këtij pallati? Është ndërtuar prej shumë vitesh më parë, nuk e di çfarë ndërhyrje është ka pasur sa i takon rikonstruksionit të tij. Por shikojmë që jo gjithçka duket se është ashtu siç duhet. A ka një problematik ky pallat? Jo, me thënë të drejtën kam bërë që ndërhyrën sistemi hidrosanitarë për të ngrohjen për ujin, po bimë të sistemime, po në përgjësi mirë, me thënë mirë. Dhomat e shveshjes, dhe temi tualetet në gjendje janë? Jo, mirë, ato i kam gjetur në gjendjet mirë, mirë është. Pra në gjendjet pranushme? Po. Si ka nisur aktivitetet sportive, Kreshnik, pasi volejbolli, qoftë për ekipet e para të rinj, basketbolli, siç e that, filloi këtë fundjavë të shtunën, ishte ndeshja e parë e basketbollit të rriturve, ndeshje që e kanë fituar në Elbasan. Si ka nisur aktivitetet e lorave me dorë për Teutën, Kreshnik? Mbaroi java e tretë. Domethënë ndeshja e tretë e volejbollit, si femra dhe meshkuj. Po. Meshkujt kemi bërë dy fitore, një humbje. Si duke qenë dhe sezoni kaluar ishte pushim, domethënë ishte një fillim i mirë, domethënë me dy fitore. Kurse femrat kanë bërë dy humbje dhe një fitore. Pikara dy ndeshjet e parë kanë qenë me dy ekipet pretendente për titull, me UMB Volley dhe me Tiranën. Po aktivitetet e java parë e basketbollit. Po. Për meshkuj, po. Për meshkuj që u zhvillua në Elbasan e fituam ndeshjen me mbi 20 pikë diferencë. Po basketbolli ka arritje nga viti i kaluar. Shpresojmë që basketbolli i Tursak aq më tepër në ndrejtimin e një specialisti të njohur të basketbollit Tursak, siç është Bekim Abrazhda, ta kemi vitin e ardhshëm në elitën e basketbollit shqiptar. Keni shpresa, Kreshnik, për ta parë Teutën në elitë vitin e ardhshëm? Ky është objektivi që të shkojmë grupa kategoritë parë. Që atje të konkurrojmë kategoritë parë. Është e mundur që të dalim, duke parë përmirësimin e ekipit nga sezoni kaluar. Me që si ishim tek lojat me dorë, para se të kalojmë tek aktivitetet e të rinjve dhe të para të rinjve, do thoja, si komunikon Kreshni Kleka me trenjerët? Unë kam një komunikim shumë të mirë, nuk kam asnjë lloj problemi, kam afruar njerëz, jo se ata që kanë qenë, ka njerëz plot që punonin të mirë, kam afruar dhe njerëz tjerë që e bëjnë punën mirë, them në atë vlerësimin tim, them nuk kam probleme fare, domethënë, kemi punët deri në këtë moment apo ecin mirë. Se takon specialistëve dhe trajnerëve që mendoni ju që keni afruar apo keni ndërmend të afroni, konsultoheni me dikë për këtë? Pa diskutim. Kam stafin tim, kemi edhe inspektorët e sporteve. Pastaj edhe njoftit e mia janë. Ju ndihmojnë në këtë? Jam i brendshëm, jam pjesë e UTS që bëri 26 vjetësh edhe kjo ndikon. Po. Se i takon lojrave me dorë, kanë filluar aktivitetet e ekipeve të para, meshkuj femra dhe basketbol meshkuj, po për ekipet e të rinjve dhe të rejave, që mund të thoni, Kreshnik? Të rinjë dhe të rejat nuk ka filluar akoma sezoni, po. Besoj se nga nëntori, fillimin nëntorit, po për momentin të volejbolli, femra dhe meshkuj, qëllimi është vetëm të marrin pjesë në kampionat, sepse është fillimi janë të ekipet sa po prijuara. Nuk jemi kompetitiv, kurse në basketbol jemi qikë më mirë. Basketbol më mirë. Po që ende e realisht basketbol të rinjve nuk përbohet. Po ka rëndësi që ka ekipet zinxhirë tani dhe është shumë e rëndësishme që ekipet e para do furnizohen me element të rinjve. Çfarë bëhet në klubin Shumë Sportesh Teuta për afrimin e sponsorëve? Pasi në dijenin tonë ekipet e lojrave me dorë nuk mbështeten nga një sponsor
për të qenë më kompetitiv, le ta themi, në kampionatet kombëtare? Apo bëhet një punë konkrete, le ta themi, për të afruar një sponsor? Ky është problem jo vetëm i Teutës, ky është problem i gjitha klubeve, sepse nuk ekziston një ligj për sportin, për sponsorizimet, që edhe një sponsor i fuqishëm, një biznesmen që të ketë interes që të vitë sponsorizoj. Ajo ngel në dëshirën e një sportdashti, për shembull, vjen jep diçka për sportin, se e ndjen ashtu, po i duket sigur i hedh ato parë. Po është shumë vështirë, sepse vetëm me buxhetin që kemi nga bashkia, që është goxha mirë, duhet të themi, të pranojmë, nuk mund të rritet cilësia sportive ashtu siç duhet, sepse një sportist profesionist ka shumë nevoja të ndryshme që nuk mund të barazohet. Cila është mbështetja financiare që ju jep bashkia Krishtinë? Për klubin shumë sportisht e Uta, për sportist të veçantë, po, për trajtimin e këtyre sportistëve, për trajtimin e ekipeve, në këtë kuptim. Po, ekziston një... Kanë paga ata sportist, si funksionon? Ata marrë një trajtim ushqimor, dhe më thënë, jo me sigurisht. Në trajtën e një pagë, le të thimë? Po, pagë, parën pagë. A i quatë honorare që unë ato, është, si që marrën dhe trenerët, dhe ka një kufije, ja. Dhe për sportist cilësor, ka një sponsorizim që ne ka dhënë bashkia, ne ka vënë dispozicion që ne ja qojnë sportistëve që janë më cilësorë. Kjo është. Po, për momentin është goxha e mirë, e kënaqshme, po nëse do kishte edhe sponsor plus, do ishte akoma më mirë pa diskutim. Kjo sigurisht mungesa e një sponsori ka edhe ato vështirësitë e veta për të afruar lojtar më cilësor nga ata që kemi aktualisht për të dhënë një impuls më shumë skuadrave për të sjellë dhe trofen dorës. Por sigurisht ju e sqaruat që ka dhe kjo vështirësitë e veta dhe nuk është aq lehtë për të afruar një sponsor, megjithëse Durrësi është një qytet që normalisht me shumë biznese dhe biznesmen, të cilët mund të jepni një kontribut sado të vogël për sportin durrësak. Gjithsesi, edhe kjo i mbetet të ardhmes, shpresojmë që sporti durrësak të ketë një mbështetje nga këta njerëz. Por një pyetje tjetër për ju Krishtinë është ajo që si ju mbështet klubi bashkia apo strukturat që mbulojnë sportin në bashki nga pikpamja e zhvillimit të aktiviteteve apo pasi ju sqaruat që se i takon pikpamjes financiare. Si ju mbështet bashkia ju si klub? Ne kemi bashkëpunim shumë të mirë, normalisht. Për çdo aktivitet edhe për çdo problem që kemi, domethënë kemi gjetë zgjidhje. Po qëllimi është që të rrisim nivelin e lojrave, sidomos, sepse kjo i afron dhe sportdashit. Sepse unë shoh një, jo shikoj unë, po që pas viteve 90 ka një indiferencë nga njerëzit, nuk afrohen në për ambjente sportive. Dhe qëllimi ky është që të afrojmë sa më shumë rinin, të afrojmë me rritjen e rezultateve, të afrojmë shikues më shumë edhe ky është kjo do ishte gjë e mirë. Normalisht edhe rezultatet arrihen me lojra dhe me element cilësor. Dhe prandaj folëm edhe pak më parë që me një mbështetje më të fuqishme, qoftë nga bashkia apo edhe sponsor veçantë, besoj se do të kemi edhe elementet e duhur që të rrisim nivelin e lojrave për të afruar më shumë sportdashës, apo jo kështu? Edhe një herë do ta theksoj. Kemi mbështetjen e durë nga bashkia, por do ishte nuk mundet që vetëm me ndihmën e bashkisë, vetëm me financimin e bashkisë të bëhet çohet niveli aty ku duhet pa sponsor. Se gjithë bota ashtu funksionon, me sponsor funksionon. Është e pamundur. A keni marrë? Ne po bëjmë dhe përpjekje për të afruar sponsor, po.
mund të edhe mund t'ja dalim, po mundohemi, po është çik e vështirë. Po. A keni marrë kontakte Kreshnik sapo keni marrë detyrën në krye të këtij klubi me sportistët elitar dorsak, ata që janë aktualisht në aktivitet? A keni marrë në një takim? Po, nuk është se kemi kontakte me ishtë sportistë, me sportistë. Me sportistë aktual që janë në aktivitet dhe që kanë rritur rezultatet larta, le ta themi, në aktivitetet kombëtare apo po, dhe aktualisht ndërkombëtare. Kemi sportistë cilësor, kemi sportistë cilësor, dhe që i bëjmë dhe një drejtim qik më të mirë se sa sportistë e tjerë. Kemi... Se është normale, normalisht, një sportistë cilësor duhet të vlerësohet dhe trajtohet më mirë si një sportist. Po, pa dyshim. Kemi një sportist. Kështu i motivoj më shumë. Një olimpist që ishte pjesë, që ishte në Olimpiadën e Londrës. Po. Adriatik Hoxha është hedhës i Gjyles. Ai trajtohet më mirë se sa sportistët e tjerë. Dhe është një djalë i ri që është peshngritës, edhe ai Sopot Sula është kampion kombëtar, edhe ai ka një drejtim më të mirë se sa sportistët e tjerë. I vlerësojmë, i diferencojmë nga sportistët cilësorë, i diferencojmë, i paguajmë më mirë se sa sportistët e tjerë. Dhe është normale, po. Është normale, madje duhet bëhet akoma më shumë për të vlerësuar këta sportistë. Kemi dispozicion edhe ta përsërisë, kemi dispozicion nga bashkia një grant ose një sponsorizim që mund të jap që ja sportistët cilësorë i vlerësojmë më shumë. Po. Cilat janë marrëdhëniet e klubit të Teutës me federatat e ndryshme sportive Kreshnik? Të paktën që pasardhjes suaj në këtë detyrë. Po, marrëdhënie punë, marrëdhënie normale, nuk kemi pas ne, kemi bashkëpunim me gjitha federatat, s'kemi ne problem. Mirë. Po. Kreshnik ndër vite në sportin dursak, në disiplinat e ndryshme sportive, kanë dhënë kontributin e tyre shumë sportistë dhe trajnerë, të cilët janë shquar në rolet e tyre për gjithçka që kanë dhënë për sportin dursak. Të themi, si mund të shfrytëzoni ju eksperiencën e tyre, Kreshnik? A kanë në një ide lidhur me këtë për t'i marrë mendim këtyre emrave të njohur në sportet të ndryshme? Pasi besoj se mendimi tyre dhe tjetë shumë i vleshën për zhvillimin e sportit dursak. Ka në ide konkrete lidhur me këtë? Po, ne aktualisht kemi trajnerë të vjetër që janë pjesët e utës, si që është Fuad Braj i Mundjes, që ka mbi 30 vjetë trajner të Teuta. Kemi Besnik Psathën Peshkritis, që është i vjetër. Dhe jam munduar, të kam afruar një trajner që ka qenë sportist shumë i mirë i viteve 80, është në volejbolin për meshkuj, Albert Ivanaj. Se pikrisht për këtë, sepse përvoja ti në vlen shumë dhe mbrojtjen e ekipit. Po gjithmonë duke ndërthurur me edhe me energjinë e tërive, pa dyshim. Pa tjetër, ata janë promotori dhe themi zhvillimit, por do të thoja që edhe mendimi dhe eksperienca më të vjetërve besoj se i vlen në sportit gjithmonë. Po, pa diskutim, jo vetëm sport, në çdo fush tjetër. Në çdo fush, sigurisht, por me qënë se jemi të sporti, kemi në fokus sportin, dhe besoj se do të ishte një zgjidhje shumë e mirë që të merret mendimi i atyre që kanë dhënë shumë për sportin dursak. Ju besoj se i keni të evidentuar në sportet në ndryshme se cilët kanë qenë ata që kanë dhënë për sportin dursak. Gjithsesi, kjo mbetet në agjendën e punës suaj, është një problem që ju edhe mund ta keni në objektivat tuaja. Kreshnik, do thoja që Dursi gjithmonë ka mirëpritur aktivitetet në ndryshme sportive, kryesisht të karakterit kombëtar, peshngritje, mundje, ping-pong e tjerë e tjerë. A kemi një plan të mirëpresim në aktivitet sportive së shpejti?
me thënë të drejtën deri në fund vitit, vetëm është çaja ndeshje të kampionatit që përfshin kampionati kombëtar i voleybollit meshkut dhe femra dhe basketbolli. Deri në fund vitit nuk ka aktivitet sportive të tjera. Kemi organizuar në qershor kupën e mundjes dhe të peshkëritjes. Kjo është. Vetëm përveç ndeshjeve të kampionatit të lojrave, nuk ka ndeshje të tjera në pallat sportit Ramazan Jala. Pra, le ta themi ky vit nuk do të ketë aktivitete sportive. Për t'ju rikthyer pak çështjes së terreneve sportive, a keni ju, le të themi, në tavolinën tuaj apo në dijenin tuaj nga strukturat e bashkisë të lidhura me sportin, projekte, një projekt të afërt, le ta themi konkret, lidhur me terrenet sportive Kreshnik? Tham që janë në ato nivele që janë, diku të pranueshme, diku ka nevojë për ndërhyrje, e prekëm pak më parë, por po ndalemi konkretisht, a ka ndonjë projekt konkret për riabilitimin e ndonjë terreni, siç është le të themi basketbolli i moshave të vogla, voleybolli, thatë kemi probleme sepse kemi një sallë me oraret. Ka ndonjë projekt konkret? Përveç pishinës, domethënë, është dhe që është mes ndjenjes tim është një projekt i bashkisë për riabilitimin e pishinës. Po. Është edhe këndi i hedhjeve për atletikën. Këtë e kemi, kjo mbetet për vitin tjetër. Që vetëm do mbetet për të zgjedhur, për të gjetur vendin se ku mund të bëhet, por duhet, që është shumë i domosdoshëm sepse kemi një sportist olimpis të hedhjeve, siç e përmenda, që është Adreti Hoxha. Po. Dhe Durrësi ka nevojë për një kënd hedhjesh për atletikën, për gjyle, disk, çekiç, shtiz. Do ishte shumë dhe është në planet e bashkisë për ta. Po kjo ngel për vitin tjetër, padyshim. Po se takon disa sporteve të tilla Kreshnik, si ciklizmi, bilardo, ping-pongu, tenisi, janë disa sporte, shahu, bile mbas notit ka qenë ndër sportet më elitar të qytetit të Durrësit. Të krenohemi me Fatos Muçon, me Eral Dervishin, mbase më harroj në emër, Lorenz Rama, që është aktualisht trajneri i shahut, mos gaboj. Dhe ç'po bëhet me këto sporte? Si mund të rikthehen traditës këto Kreshnik? Çfarë mund të bëni ju më shumë për të ndihmuar këto sporte? Lorenz trajneri i shahut po punon, sidomos ka disa, po merret me fëmijë të vegjël, se kjo është shumë e rëndësishme që ta që në moshë të vogël të marrin drejtimin e duhur. Është duke punuar, është dhe një projekt për të bërë një, për të përmirësuar ai ambienti i shahut. Do dhe me tavolina, me që të rregullohet ambientin brenda, është një projekt për të, se harrova ta përmend. Po punon, ai është shumë kërkues dhe është me shumë vullnet. Lorenzi po punon, Lorenzi ama. Nesha. Po për këto sporte që unë sa për përmënda, fjela vjen qiklizmi, duke cikur qiklizmi, po harrohen Kreshnik? Jo, daj Dashamir Rama përpunon, është, ka disa sportistë shumë të mirë, janë të rritë mosh, morën pjesë dhe të rrethi qiklistik të një, dhe u daluan ja dy sportistë gërgjat mirë, punat, vetëm që ka kosto, është sport që ka shumë hargjime, Me sakrificë është ciklizmi, sepse çdo stërvitje ka nevojë për mbështetje logjistike, kështu duhet me shku me makinë mbas ekipit dhe ka shumë probleme. Ciklizmi është sport që ka hargjim shumë. Po punohet. Ai trajneri është shumë i talentuar dhe shumë me zell dhe është gjithë energji është. Pra ju... Kurse te bilardo kam afruar, kam bërë trener një nga ta sportistët që është ka dalë dhe kampionej, ku
kur të hysa, më bim, Edlir kur të hysa, po? Kam bërë trajner të ekipit Bilardës. Krishnik, a ka masivitet, le ta themi, në sportet të cilat në pamje të parë nuk duken shumë popullore, le ta themi, jashtë volejbollit, jashtë basketbollit, a ka masivitet në këto sportet që sa po përmëndëm? Ka interes, le temi nga të rindë, për të marrë me këto sportet? Ka masivitet, mundja është palestra plot, boksi, në të boksi është palestra plot, peshkritja është palestra plot. Bile unë do një herë them, sepse e mbaj dhe mend kohën para 90-s që ishin palestra plot, kishte masivitet. Tani, është kësyre, do më dhe, kanë filluar njështë afron të sportit më shumë. Afroni, mirë duket, puna, këto sportet e rënda i kemi gëgja mirë, për momenti. Sepse masivitetit s'jelë dhe cilësindë, normalisht. Edhe një pyetje tjetër, Krishnik, cila është, le ta themi, marrëdhënia juaj, jo personale, po e klubit Shumë Sportesh Teuta, me median, si propagandoni, do të thoja, aktivitetet tuaja? Po... Të paktën për aq kohë sa keni ju në drejtim të këtij klubi? Po, kemi marrëdhënie të mira, nuk... Informojmë, kur kemi aktivitete, kemi... Si që vim dhe ju kemi qua kalendarët e kampionateve. Kjo është një gjë e mirë, sepse informojnë dhe sportdashtit. Kemi ngjitur edhe lajmërimet në për ambjendet e pallatit sportit, kur janë ndeshjet, kalendaret gjitha të kampionateve, gjitha aktivitetet që zhvillohen pallatit sportit. Në klubin tuaj, po? Mirë, kemi marrëdhënie të mira. Nuk... Ka dhe i dashamirësi nga mediat për të pasqyruar edhe ju, pa ju bërë qefin. Ka dashamirësi për të pasqyruar punën e klubit të Teuta. Krishnik, do të thoja edhe diçka tjetër lidhur me zhvillimin normal të aktiviteteve në palatin e sportit Ramazani Ala të qytetit Durrësit. Shpesh në zhvillimin e aktiviteteve, sidomos në periudhën ku jemi, pasi dihet që aktivitetet kryesisht të lëra me dorë zhvillohen në periudhën e dimrit, pra vjeshtë dimër deri në pranverë. Dhe mund të ndodhë që të ketë avaritë energjisë elektrike, siç mund të ketë ndodhur, realisht duhet ta pranojmë. A është i gatshëm pallati sportit mirëpres aktivitete pa cënuar vjushmëri normale, pra në rast ndërprerje dhe të themi të energjisë elektrike. Çfarë masash kamarë? Kjo është sistemuar, ne kam gjetur të sistemuar këtë problem, nuk ka problem, ka një generator të fuqishëm që... Ka qenë gjithmonë funksional këj generator? Po, është funksional. Në rast se ndërprerje të energjisë elektrike është pa diskutim, është futin punë generatorja, është... E kam gjetur funksional, nuk është, s'ka asnjë problemi. Edhe aktualisht që flasim, po, në çdo moment nuk ka probleme të tilla. Në rast aktivitetesh, merren masat e duara. Po. Automatikisht janë punë gjenerator, nuk është, kjo është, e kam gjetur sistemor këtë problem. Plus pasaj që kemi edhe ndihmën e nga ana organizative e policisë së rendit në çdo aktivitet është prezente. Vetëm është problemi i sportdashëve, duhet të afrohen më shumë, kjo është. Nuk ka shumë sportdash se janë largu njerëzit në përgjithësi nga sporti, nuk kemë bënë përshtypje, domethënë nuk. Krishnik, edhe diçka tjetër, pasi e lidhim me praninë e sportdashëve në ambientet e pallatit të sportit, në aktivitetet që zhvillohen në Durrës. Caktimi orareve të ndeshjeve bëhet nga federatat apo në bashkëpunim edhe me klubin? Pasi ndodh diçka e çuditshme që ndeshjet caktuara të volejbollit apo të basketbollit, le ta themi, qofshin këto djem apo vajza, zhvillohen në orare që janë që përplasen me orare të zhvillimit të ndeshjeve të futbollit. Jo rrallë ka ndodhur vjet që në të njëjtin orar zhvillohet ndeshja e futbollit të Teutës
dhe ndeshjet e lojrave me dorë. Pra, edhe ato pak sportdashës që vinë në implantet tona sportive, detyrohen zgjedhin njërin prej këtyre aktiviteteve. A mund të ketë një bashkëpunim më të mirë që oraret të jenë mos kenë përplasje? Kjo vendosje orareve është kush e bën këtë? 100% kompetence e federatave, padyshim. Pa ata më shumë kombinojnë me basketbollin, me voleybollin, nuk është edhe normalisht shto ndjel që janë ditë pushim, që nuk janë ditë pune, që po? Ose ditë shkolle, që janë sportistët shkollës në punë. Kjo nuk shkon as larg kombinimi që da kombinojnë dhe futbolin, nuk është gjë e pa arritshme. Këta kombinojnë, unë për shembull i kam thënë, e kanë vetë parasysh federatat që ekipi i femërve të voleybollit ta ketë jashtë, po? Teshin, në një kohë që ekipi i meshkujve ka brenda. Po, e kam fjallën, nuk mund të ketë një bashkëpunim më të mirë që të paktën ata sportdashës që janë ti mbledhim në një pjanë dhe pastaj të pasi besoj se kështu do të kemi më shumë sportdashës. Marr shkas nga ajo që thatë pak më parë që na vim pak sportdashës. Dhe në disa raste ka pasur edhe përplasje të tilla orarësh me ndeshje të ndryshme. Nuk mund të ketë një bashkëpunim pak më të frytshëm në a kanë një hapësirë, le të themi. Po nuk është e vështirë, nuk është e mundur, ja, sepse duke pasur pala sport një sallë të madhe, ajo gjehet momenti anërvësh për një, është një ambient është. Nuk besoj. S'është. Kjo në përgjithësi, kjo ndodh indiferentizmi i njerëzve për sportet. Nuk është vetëm këtu në Durrës, është në gjitha qytetet. Po. Po duke ne duke rritur cilësinë sportive, ne i afrojmë vetë njerëz. Kjo do jetë. Ky është qëllimi. Të rrisim cilësinë sportive, kompeticionet, përfaqësohemi më mirë, më densisht. Pse njerëzit afrohen vetë, po dish. Krishnik, po për ekipet e të rinjve, a kanë një mbështetje financiare? Kush i mbulon shpenzimet e atyre? Po normalisht udhëtimet normalisht qytetet ndryshme ne mbulojmë. I mbulojmë udhëtimin me furgon, domethënë, vetëm rrugën që i mbulojmë. Pjesën tjetër, le ta themi, e kanë vetë sportistët në ka vështirësi, domethënë, po ka shumë rëndësi që të marrin pjesë kampionat. Sepse duke marrë pjesë kampionat të rinjt, mësohen me kompeticionin, mësohen, është shumë më mirë. Ekipet zinxhire dihet ajo që po funksionon ekipet zinxhire, furnizohet ekipet e para dhe rritet niveli, rritet cilësia. Po ka rëndësi që të marrin pjesë kampionat dhe me të rinjt dhe me të reja. Po. Atëherë Krishnik, pyetja fundit, cili është mesazh juaj si përmendë diçka për punën e ekipit Falja? Po, patjetër Krishnik, po. Kam ofruar edhe te voleybolli i meshkujve Gjergj Bardhi. Po, voleybollistin i njohur Gjergj Bardhi është aktualisht i luan. Kam ofruar te rinjt dhe Borana Begiç që është, edhe ajo është. Po, voleybollistë e Teutës, po Borana. Ka ekipin e të rejeve. Dhe them se po do të japin eksperiencën e tyre këta. Po është mirë, po është mirë. Se harrova ti përmendëm, kam edhe te atletika kam ofruar një trajner që është Jurgen Qazimi, që është goxha ka sportist mirë punon. Dhe po punon, them se po i bëjmë gjërat, po mundohemi të bëjmë gjërat mirë. Shkallë. Atër pyetja e fundit Krishnik, cili është mesazhi juaj për sportistët, për sportdashin Dursak? Po unë do të thosha sa më afër sportit dhe prindërve, do t'i thosha që drejtoni fëmijët nga sporti që në moshë sa më të vogël, sa më shpejt aq më mirë. Sepse të largë veset, të largon nga veset e këqija, të largon nga rruga. Është sportit edukon. Pa dëshim është gjë shumë e mirë. Dhe Krishnik, këtu mbyllet edhe kjo emision, unë të falenderoj për
bisedën e zhvilluar në studio. Të nderuar miq, kemi folur sot në këtë emision për aktivitetin sportiv të klubit Shumë Sport është Teuta, ku të ftuar në studio kisha shefin e këtij klubi, zotin Krishtik Teka. Krishtik, edhe një herë faleminderit për pranimin në studio. Faleminderit. Miq të Adria Sport, kaq ishte edhe për këtë emision. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.